Ja, e bën kushtetutë. Kjo është bërë të dashur shqiptar që më 90-ën është bërë kjo në Serbi. Për të vrarë shqiptar, nuk është puna vetëm 7500 njerëz, po këta në kushtetutë i kanë bërë të mos japin prona, të tallen në përgjykje, nga e para në dytë, më të tretë, me radhë zbresën pra poshtë të shkretit shqiptar. Kur them të shkretit, jam me unë në atë pjesë tuaj, kam të drejtë them pamasi se kam 50 e sa vjet në Amerikë, por këta po tallen. Këta u kanë marrë të dashur shqiptar çdo gjë që keni pasur. Këta u kanë marrë fëmijë, po kanë nxjerrë për të ditë. Pra, përfundimisht këta përfunduan. Po këta nuk puqen, nuk verdhën. Kjo është qëllimi që u kam thënë dashur shqiptar. Nëse jeni dakord shkruani, a jeni dakord të bëni gjykim popullor? Kudo që janë, kudo dëmin që kanë bërë Shkodër, Korç, Elbasan, Vlorë, Tepelen, Gjirokastër, në çdo qytet, Kruj, kudo. Do t'i shpjem në atë qytet ku kanë bërë dëm dhe ju të dashur shqiptar i gjuponi.